Fondi Monetar Ndërkombëtar përsëriti në raportin e fundit për Shqipërinë Kostot shtesë të administratës dhe biznesit të vogël nga vendosja e tatimit mbi vlerën e shtuar prillin e kaluar, teksa thekson se masa ka pak gjasa të sjellë ndonjë përmirësim në arkëtimet fiskale të qeverisë. Fondi Monetar Ndërkombëtar përsëriti kritikat e veta ndaj masës kontroverse të qeverisë shqiptare të prillit 2018 për reduktimin e pragut të përjashtuar nga tatimi i vlerës së shtuar për biznesin e vogël nga 5 në 2 milion lek xhiro në vit. Gjatë një vëzhgimi të bërë në bizneset e vogla të Elbasanit, rezulton se situata është shumë e vështirë. Tregtarët shprehin se TVSH-ja e vendosur ndaj tyre është e vështirë për t'u përballuar pasi fuqia blerës e ka rënë. Në fakt po, ka rënë viti dhe ka rënë më shumë fuqia blerëse, sidomos me këtë lloj periudhe fillonte dhe kishte lëvizte puna, kurse tash në fakt ka rënë shumë jashtë mase. TVSH-ja e vendosur për biznesin e vogël, sa ju ka rënduar? Në fakt, na rëndon pak, sepse nuk ka punë, se po të kishte punë nuk është se ka ndonjë rëndesë të madhe, por nga që nuk ka punë edhe taksa jashtë mase e vështirë. Ka pas raste kur bizneset të paktën këtu në Elbasan e kanë mbyllur? Po, shumë biznese janë mbyllur, duke filluar që nga fillimi deri në fund janë mbyllur shumë, për shkak se nuk i përballojnë dot as qerat, se nuk është se i kanë të gjithë vetët. Shumë biznese janë mbyllur. Më thënë më shumë dalin me humbje se sa? Po, kam filluar. Fitojnë sa për të mbjetuar? Fiks sa për bukë në gojës, kur i thënë fjalës. Shumë rënë, s'ka fuqi blerë se fare. Ka rënë shumë puna. Pak ka ndiku dhe largimi njerëzve, ka ndikuar shumë, po dhe shumica njerëzve pa punë është. Biznesi i vogël arrin ta përballojë TVSH-n që i ka vendosur qeveria? Nuk mund të. Nuk e përballojmë dot, me zor të madh shumë. Çfarë të themi? Ju punoni vetë këtu apo arrini të përballoni dhe punonjës të tjerë? Jo, punoj vetë këtu. Nuk arrini të paguani? Nuk arrin dot të pagujmë tjerët. Kasën fiskale keni të vendosur? Po. Vendosur gjitha rregullta për kështu. Po, janë mbyllur sa biznese, shumë janë mbyllur. Shumë dobet, shumë problematike. TVSH-ja për biznesin e vogël që ka vendosur? Shumë e lartë e parritshme për t'u paguar si TVSH. Ju jeni pajisur me kasë fiskale dhe gjitha procedurat që kërkon? Po. Jeni në rregull me ligjin? Në të gjitha drejtimet. Janë shumë të larta taksat në lidhje me këtë lloj biznesi, besoj edhe me gjithë bizneset, jo vetëm me ne. Kështu që çmimi ka rënë, kuptohet kjo që se sa probleme krijon. A ka raste biznesesh që janë mbyllur të paktën në vendin ku ne jemi? Po, shumë. Madje përballë kishte një dyqan që u hap për një javë dhe pastaj u mbyll përsëri. Përballë është. Shumë keq. Biznesi i vogël tashmë po jeton vetëm? Nuk mund të hapësh dot një biznes. Nëse do, këtu është e pamundur. Sidomos jo vetëm biznesi, po dhe jetesa këtu është pothuajse e pamundur. Tepër e vështirë në gjitha drejtimet. Ndërsa qytetarët shprehen se çmimet e produkteve janë shumë të larta dhe kanë të vështirë t'i përballojnë. Të vështirë sa i mirë ky popull, si e përballon. Është bërë vështirë jetesa? Gjitha të vështira janë këtu ne. Derisa arrini të shpenzoni të paktën për veshje? Po veshje që rënë hajgjit. Që vishim e tjerë, si tjetë për blekë shumë në çmime nuk e blejmë dot. Emi për i bret, shtrajnë të gjitha. Arrini të përballoni të paktën për veshbatjet? Po tani me përsërsi, po mundohemi. Sa më të lira, sa më... Bizneset të cilët po preken më së shumti nga kriza ekonomike janë ato që operojnë në fushat e fasonerisë.